ne jemi të gatshëm të takohemi dhe të bashkëbisedojmë hapur, gjërë e gjatë me Presidentin e Republikës Kosovës. Ndërkaq, jashtë temës ne jemi 82.2, pra shpërndarje së kuvendit për zgjedhje të reja, dhe jashtë temës luftimit të përhapjes së COVID-19, ne deklaruam këtu se jemi të gatshëm të diskutojmë, por veç se me shkrim, në mënyrë që të eliminojmë çfarëdo mundësie për keq kuptim, keq interpretim, apo edhe vetëm pasaktësi. Pra, ne jemi të gatshëm të bashkëbisedojmë, mirë po veç se me shkrim, nëse tema për cilën do presidenti është jashtë 82.2. është gabim të shkohet në nenën e 6 të Kushtetutës, pa e kapitullin e 6 të Kushtetutës, pa e kaluar kapitullin e 4 të Kushtetutës. Kapitulli 4 të Kushtetutës është Kuvendi Republikës. Qeveria jonë është qeveri në detyrë, sepse në kuvend ka pasur mocion të suksesshëm mosbesimi. Është kapitulli 4 i Kushtetutës Kuvendi Republikës Kosovës, para kapitullit të 6 që është qeveria e Republikës Kosovës. Andaj, jashtë 82.2 dhe jashtë COVID-19 me shkrim. Pyetjeve dhe përpjekjeve të presidentit që ne të flasim për mundësit për qeveri të re, për kandidatura të reja, u jemi përgjigjur me qëndrimin ton, për të cilin jemi të bindur që është jo vetëm i drejt, por edhe i vetmi në bazë të Kushtetutës Republikës Kosovës, e kjo është që nuk mund të kapërcejmë diku tjetër duke shpërfilur, duke mohuar nenin 82.2 të Kushtetutës Republikës Kosovës, që thotë se pas një mocionit të mosbesimit, ajo çfarë ngelet është të shkohet në zgjedhje të reja. Të bindur se Kushtetuta Republikës Kosovës nuk kryon mundësin në kontekstin aktual politik që ne të kemi qeveri të re pa kuvend të ri, pra pa zgjedhje të reja. Presidenti u zotua që do të respektoj kushtetutën, ligjin dhe praktikat e mëhershme, dhe të gjithë ne e dim cilat janë ato praktikat e mëhershme.